Arestimi i ushtarit të UÇK-s Blerim Ramadani bëri të reagojnë edhe partitë politike. Nga Fronti Evropian akuzojnë qeverinë dhe koalicionin Vlen se janë bërë mashe Serbisë, ndërsa për rastin në fjalë thonë se kanë mundur ta kalojnë më me elegancë. Jemi dëshmitar edhe kjo qeveri që është tani, që fatkeqësisht e luan lojën e të tjerëve dhe bën mash e të tjerëve dhe mash e Serbisë dhe me keqardhje i zbatojnë disa gjëra që kanë mund të kaluan me elegancë dhe ushtarët e Ushtrisë Qirindare të Kosovës të lëvizin lirshëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe pse nuk mund të lëvizin në Serbi. E për koalicionin Vlen, arestimi i Ramadanit nuk është as i pari e as i fundit. Gjërat të tilla kanë ndodhur edhe në të kaluara në vende tjera, thonë nga Vlen. Përmendin arestimin e Ramush Haradinaj në Francë dhe Fatmir Limaj në Sloveni. Arestimi i shushtarit të UÇK-s, do të them Blerim Ramadani, është bërë sipas urdhrave të fletë arrestit ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia. I njëjti rast ka ndodhur edhe me Ramush Haradinaj, nëse nuk gaboj, në Francë, dhe i njëjti rast ka ndodhur edhe me Fatmir Limaj, i cili u arestua në Sloveni. Në më thënë, janë mbajtur në paraburgim, me sa më kujto 30 ditësh, mirë po përsëri janë lëshuar. Nga Vlen thonë se janë në komunikim të vazhdueshëm me autoritetet kosovare dhe me ambasadorin e Kosovës në Shkup, dhe po angazhohen për rastin në fjalë.